aty në klip u pa edhe një mos ma lujt fortën se të nzo. Ka ke dash me thonë me ata gani, sepse kemi edhe Anitën dhe Bledin që dënë me... Asun se mos na kuptu, se gani ka jashtë se kuptoj se vjen veç ta që një lap. Dini, ka ke dash me thonë me ata? Dini, përflosëm serios, ta është se me... Serios, gjinatë u po. Me brike si... Dini, ka shumë pak zonë të lutën bre? Urna? Ești një shumë ullë, që e pak zonit, lutëm. Ka afroj mikrofonin më shumë, sepse mos po kriot kakofoni atje, regull. On edhe Briki, sincerisht, e kem një raport shumë qënosh, shëshërore dhe edhe i nakon gjithmonë ofër një tjetërit. Tash mos dolim bi shpisë, mas e veç. Jo, e veç për ato spjegoje, gane, sepse jemi live edhe... Kjo qasja ja, mja është veç shëshërore, të betohem të zoti që nëse kish pas, dishka ganja që të teke kutija e... Ka e bërë, ishtë refusi bëllëbër, po Brike në asë njërë nuk e këmë pomë një sy tjetër, se e kem një afermitat qëqëror shumë mirë, ja dim një një tjetër gjonat, edhe kaqë. A për nësë kam dje presion prej anës ka një? Nëse kam dje presion në herë, jo atë herë. Unë e thamë, unë e përgjishna për Brike në që kur njëtë, Brike në nuk ka pos presion për kësot.